Mirëmbrëma edhe sonte në natën e 29, jo, por në 29 dhjetor. Jemi edhe sonte në një maraton me kartolina, me inserte edhe me surpriza shumë të bukura. Unë them bëjmë një urim të veçantë, si data 29, se janë disa biznese që ja marrin shpirtin punëtorëve deri në datën 31. Unë them që në datën 31 ato fabrika që kanë mundësi, për fabrikat e ka më shumë. Po dhe këto bizneset e tjera është mirë, po lironi more punëtorin datën 31 përjashtohet subjektet ku bare, restorantet, ose të paktën ata që punojnë datën 31, jepi një 5 ditë pushime mbrapa. Mirë do të ishte në fakt. Fantastike. Prandaj tregoni u dyshoj se do realizohet. Dyshoj se do realizohet, megjithatë shpresa vdes e fundit, kështu që le të urojmë, ose le ti kapim pak veshin. Po, okay, po të paktën e themi neve. Sepse mund të ketë një lloj reagimi më pas. Jam e sigurt që po. Mirë, do fillojmë kartolinat për sonte, do e nisim me një familje. Në familje shqiptare i kemi profesione të ndryshme. Mund të kesh ndonjë të papunë aty mes tyre që ha në bazën e këtyre që punojnë. Këto ka, domethënë që ka mundësi të punojë dhe s'punon ai, po kujdes punoni të gjithë. Se sa ka për borxha ai motra vllai aty të mbaj, dakor? Po janë sa familje shumë punëtore, për të marrë model, dhe jo vetëm për vullnetin e madh që kanë për punën dhe dëshirën për të mësuar gjithmonë, për të qenë avangardë edhe me teknologjinë, për të përfshirë. Po të shkosh në një familje të gjesh të 5 anëtarë të familjes fotograf, të 5 fotograf. Kjo është e çuditshme dhe e rrallë. Një pasion i trashëguar nga gjyshi i tyre. Pra e ka nisur gjyshi, babai, është edhe nëna e përfshirë. Nëna kishte rolin e montazhit. Bënte montazh. Sa interesante. Dhe 3 fëmijët fotograf, që nga mosha 13 për të arritur deri tek mosha që është në universitet. Dhe vajza e madhe që është në universitet, në Austri, ndjek studimet për multimedia. Edhe atje ku ka shkuar dhe atje bën fotografi. Sa bukur, është vërtet interesante kur trashëgohet me kaq pasion profesioni. Është vërtet. Jemi në familjen Simoni, ndodhemi në Gur të Zi. Le të ndjekim këtë kartolinë kaq të bukur që vjen nga kjo familje dhe të kuptojmë se çdo thot pasioni, tradita, vullneti i mirë për t'ja dalë mban edhe kur ti nuk banon mes Tiranës, që mund të kesh opsione më shumë. E vërtet. Në Gur të Zi ja kanë dalë më së miri të kenë studion e tyre. Për të gjithë teleshikuesit e emisionit të Talkim, ne kemi lëvizur larg qytetit të Shkodrës, nuk kemi shkuar shumë larg, sa mund të jetë deri këtu, 12-15 kilometra maksimumi, 12, e kisha mirë me të parën, 12 kilometra, ndodhemi në njësinë administrative Gur i Zi, në qendër fare të kësaj njësie administrative. Kemi zgjedhur familjen Simoni. Arsyeja pse kemi ardhur në këtë familje është fakti që është një familje që e ka trashëguar profesionin e fotografit, është gjyshi i kësaj familje, babai i Leonardit, më pas është Leonardi, është familja e tij, bashortja e tij Manjola, ti ai e krau i djathtë apo i majt? Ja, i djathtë. Okej, ja ku kemi edhe 2 fëmijë të mrekullueshëm, kemi edhe një vajzë që na mungon, do ta përmendim edhe atë që na mungon, Armela. Marleo ka qenë një bashkëpunëtor shumë i mirë i imi në disa filmime që kemi realizuar, deri në Vermosh kemi qenë apo jo? Po. Ne në Shqipëri gjithmonë ankohemi dhe themi që duam të ikim larg kufive shqiptar. Shqipëria nuk bëhet, këtu nuk ka punë e të tjera. Kjo familje dëshmon se nëse merr një profesion, e bën atë profesion me pasion, mund të gjendet puna dhe mund të ndërtohet jeta në dheu në vendimjen tënde. Çdo gjë vjen me punë, me mund dhe kryesisht me studime. Nuk ka me fat. Fati është 1% shumë e vogël. Dhe fatmirësisht të fëmija mi sot shoh që e kanë kuptu këtë gjë dhe shohin punën, studimin, bazë. Dhe me që jemi të fjala studim, se gjithë po presim pushimet, po ndalemi pak të fjala studim, janë nxënës në shkollën private, marrje ndihmëtare të dy, ë? Unë marrje ndihmëtare. Po? 28 nëntori. Në pra se zonë atë në qika, kupton, dojnë pak tipo s'dojnë. Një spot bukur, të shka rritë spotin e pa përizet me rastin e festave të pavarësisë. Lumë shkolla që ju ka juve, se ju ka profesionis, ju ka dhe nxënës dhe aq vite sa t'jeni në shkollë,
Besoj ju shfrytëzojnë thojza, por ne kemi edhe një talent tjetër. Vajza e parë e kësaj familje, e cila e mori ajo e para si profesion dhe në thojza i infektoi dhe motrën dhe vëllain. Ajo ndodhet në Austri, është me studime, pra se ne e tham, nuk ikin për emigrim për ta ndërtuar diku tjetër, është në Austri. Manjola ku është? Në Klagenfurt, Amela Simoni ka shku me vazhdu studimet në Klagenfurt të Austrisë. Studion për multimedia. Në universitet. Një profil që kur të vijë këtu do të jetë kualifikuar. Tani do thonë ata teleshikuesit po pra, se do kthehet. Si e ka mendjen deri tani të kthehet apo të qëndrojë aty? Tesh momenti është fokusuar te mësimet normalisht. Ka jo, është shumë e fokusuar, sa që i tham ndonjëherë edhe dela diçka, edhe në telefon kena orare kur ka kohë të lirë. Se mundohet që edhe mu integru kohën tjetër me punën, me shprehje atje. Të pyesim pak të rinjt se a e kanë me pasion, si e kanë me pasion, çfarë mendojnë ata e të tjerë. Po sa të shkon aparati një herë, ë? Të pëlqen? Po, shumë. Shumë. Ashtë ka një punë që unë e kam bë me pasion dhe kam qef që me vazhdu prap edhe me mësu sa ma shumë gjana rreth kësaj dege. Okej. Leo, ty? Gjithashtu për mua është një punë cilën e bëj me shumë pasion. Ky pasion për mua ka vazhdu që në moshën 10-11 vjeçare, duke qëndru me gjyshin, babin dhe duke mësuar nga ata. Shiko, më pëlqen që e keni me dëshirë, se dhe mund ta bëjmë nganjëherë se na imponohet fryma në familje, Leonardo. E kanë me dëshirë, unë pas edhe në lëvizje që bëjnë. Me dëshirë sa që kena pas një rast i tesh që kjo kishte edhe mësimin, edhe kishim me ba disa fotografime. Tash, unë si prind dosha që ta marsha, po i thosha rrit të shkolla. Dhe me thanë, kishte shumë dëshirë, foli me mësus, mori leje, dhe me thanë e ka. Me mësime si janë këta, se ky pasioni këtu na merr mend te kokës. Me mësime janë mirë ta, kur shkojnë takime prind, krenoni ju me këta apo jo? Jo, krenona. Me të vërtet, po, mirë. Pavarësisht pasionit të arrin të bëjnë gjitha se kërkesa llogarisë do të jetë lart. Normal, po, jena të kënaqur edhe me mësimet, mirë janë. Dëshira ime është që këta me konkuru me vedin, jo me kënd të kënaqur. Ju ka sqaru babi, si në profesion, si kudo, njeriu duhet në të shoh se e ke me pasion, çdo gjë është e arritshme. Se Bë keni mbledhje në shtëpi ju? Ë? Kam përshtypjen, ë, kështu si flet babi, bo, ju i dëgjoni mbledhjet e babit gjitha, ë? Po, Okej, jeni me dakord shumë dëshirë, biles. Edhe mbledhje pas ka me dëshirë. edhe japin mendime, dhe me thanë kështu Ne funksion. kemi shkuar nëpër familje tani për hir të së vërtetës se e tillë është ekonomia e tregut që do të kesh dy veta të njëjti profesion se e mbështesin pak njëri tjetrin dhe në funksion ndryshe. Po të gjejmë babain, maman, vajzën tjetër atje dhe djalin me të njëjtin profesion, këto janë raste jashtëzakonisht të rralla. I shohi me aparat, i dëshmuam, për Leonardin patjetër që po filmimet. Mami që ndron pas kuintave, po që ka një peshë goxha të rëndësishme. Manjola, cili është roli yt në këtë bashkëpunim familjar, në këtë ekip familjar? Normalisht që montazhi është edhe i bukur, po është edhe i vështirë. Se ke momente që duhen shumë skena, shumë gjana, po normalisht që i porosisin për një shtëpi që i dona disa detajet vetme që për me i filmu, për me i vun skenat vedi. Një vend që duhet me kena pas stafat. Po sidomos në të dasma, të gjana që janë 2-3 kamera, është krejt mirë çdo gjë. Okej, kush e bën kritika, më shumë mami apo babi? Jo, babi është më shumë i kritiko. Kush e për ty me? Jo, babi është më shumë. Të tilla që bën kritika. Jo, babi është më shumë. Okej. E këshilla. E këshilla, jo kritika, se jo nuk merrni urdhra. Bëjnë filmimet e dasmave, bëjnë fotografime, pra ju bëni krejt ciklin e të ndryshe të fotografimit, të dasmave, të ditëlindjeve. Tani për festa si ka shkuar? Mirë? Shoh që dekori është po gjithë skena. Bën një foto këtej, pastaj andej për 1-2 orë të mira, si klient nuk del prej këtej, se do të që t'i provoj gjitha. Minimumi një person që dërë me ba 10 foto, mundet me shku gjysë orët 1 orë. Ma rëndësishme as poza që me kënë taman, por atëherë janë montimi që bëhet dritat që nëse bëj një fotografi model Beli, kaq. Ti ma bëm dot mua kaq. Këtë se di. Më thënë ndryshoni, ti tërsoni deri në farmase, përmirësoni njeriu? Problemi është
mundohna me kënë sa ma real, sa ma natural. Vetja, mos mbani kurse kur bëni fotografi, hajduni. Tani janë dhe fesa për para. Editimi është e mujton me bërë çdo gjë. Por unë ju kam sqaru që ju kam sqaru edhe e kënë vu në praktik, realisht, kënë ecë mirë, din me rregullu dritat, se është shumë e rëndësishme për me nxjerrë një pozë të bukur, në qoftë se nuk arrin me ndërtu komplet skenen me drita me tana, nuk e bën bukur. Dy vetë në një pozicion të dy, edhe po që se janë profesionista, syni të në shikon artin në pjesën e vetë. E në qoftë se nuk je profesionist, nuk e arrin po s'pate me ndërtu. Të kapim një shkrepje duket gjë shumë e thjesht, por mundesh me pas atë shumë elementa, sa që ka universitet me e kry për me dalë profesionist. Studia Simoni është shumë e njohur, jo vetëm në zonën ku ju jetoni, pra në zonën e njësisë administrative Gurizi, por në Lezhë, në Shkodër, kam përshtypjen që është rrirë si reze. A ju penalizon fakti që jeni këtu, mos ndoshta duke qenë në një vend më të dukshëm? Apo jo, mirë edhe këtu? Jo, nuk është problemaja, se na kena pothuajse 3 brez, pa thënë më shumë. Babi ka punu në fillime, në fillimet e demokracisë. Me që ka punu babai jote dhe ku ka shkuar teknologjia sot, e mbarmu, babai me që ka punu në fillim fare? Realisht ato kanë ato aparatet me film, dihet si që kanë koha dhe mënyra e të stampumit ka kanë krejt tjetër, sot ka luks, ka komoditet, po ta krahasosh me atë kohën. Por, komi dhe arti me të tartë, është i bukur në çdo kohë. Kanë ndryshu disa gjëra, po arti, do me thonë, nuk transformohet komi fotografik. Do të mësosh shumë gjëra që t'jesh, nuk është vetëm zhvillimi i teknologjisë që të bën profesionist. Do të dhe syri artistik, dëshira për t'i bërë gjëra të tjera. Mirë, kalojmë te fesa, ku do i kaloni fesa familja juaj e mrekullueshme. Mos ma fusni manjolën në kuzhinë, nuk i shkon montazhi. Problemi te na gjithmonë kuzhina është problem natën e vitit të ri. Se janë çdo gjë që duhet me imla. Por si do organizoni? Zakonisht preferojmë më shumë me familjen në shtëpi për natë. Natën e vitit të ri. Po punë do i ndani, mos e ngarkoni mamin. Dakord. Leo dhe ti, mos u justifiko kam fotografi, ka klientit e dyqani, nuk mundemi të gjithë do ndihmojmë mamin manjolën. Dakord? Një urim për të gjithë teleshikuesit që janë duke ju ndjekur. Atëherë një vit sa më i marr, festoshi, gëzoshi, edhe sa më shumë që fëmijët ti fokusoni te arti, te kultura, se bahen më të njëshëm, më të mirë, edhe vendi jonë ka nevojë për këta gjëra. Gëzuar. Atëherë gëzuar për shumë vjet këshnellat e vitin e ri me zemër të bardhë, e shoha i keni me jetë tonë morë që keni. Faleminderit se do prej të jetë. Faleminderit shumë. E do e lë për ëmbëlsirë, është ëmbëlsirë. Gëzuar, ju uroj një vit sa më të mbar. Edhe për ty. Faleminderit. Sa më shumë dhe krijime të bukura me atë dorën tënde të artë. Gëzuar për gjithë dhe një vit sa më i marr për ty, për punëtorët dhe për publikun. Je urimi i parë për mua. Okej. Faleminderit shumë. Të shkojmë të mbarë dhe uroj që në një të ardhme të dalloni ndër fotografët më të mirë që ne kemi, nëse e ruan gjithnjë këtë pasion dhe këtë dëshirë që ju gjej sot, ne dhe lexoj të sy tuaj. Gëzuar familja juaj, ta kaloni sa më bukur, ne do kalojmë në studio për kartolinën e radhës. Mirupafshim nga Gurizi.